Kona pëlqen. Kemi shku në dy takime. Lider të partisë, dhe më thonë, edhe të PDK-së, edhe të LDK-së. Asë që informoj, Zoti Kurti, për planin Frankon-Gjerman? Për qatë marveshe që do të nënshkruante? Dëgjoj dokumentin që e ka dhonë liderve të partisë, ku kena qenë edhe ne nën kryetartë. E kena po si format të dokumentit. A keni qenë ju dy në takime që mos të halojnë, po? Po, në pak ma herët. Ta kanë shu takime në mos pajtim, për shkak të ati protokollit që e përmend, ndërsa ne kemë vazhdu takimin. Ska qenë e rëndësishme për neve protokollit, ka qenë qëllimi takimit, substanca. Dokumentin e kemë po, bile kemë po edhe përmisimet, intervenimit e kryeministit me dorëshkrim. Në më thonë, opozita, zero përgjësi, jo, ne nuk e kemë, nuk ka qenë dizajn i marveshës përkoshme. Nuk ka qenë dizajn i marveshës përkoshme. Mandej, aj ledzim që ne kemi po, memorje fotografike me pas, natyrshëm që e merë krejt dokumentin si t'il. Dokumenti ka pësu ndryshime serioze në rrugë. Qka ka ndryshu? Ka ndryshu në substancë, e o largu... Deshta me pyjgjimin këtë piesë. Ka dalë dokument, dhe gjo, me folë tash me metodat e Zotit Kurti, me pasenaj në opozita, dhe që në kishtë në neve, pyjtën e parë kishtë po. Modelit Gjermano-Gjerman, kush o këtu përëndimor, kush o lindor, kush ka me morë mas do vjetëve. Ai që taj kështë po pyte në parë, si kështë interesu, kjo punë, edhe ne kemi thonë njëjtë, ka degradu në marveshë, është kritike, sepse është bo marveshë e përkoshme. Po kjo marveshë... Edhe është ndryshu termi vetë qeverisje lokale, është morë vetë menagjim, praktikisht termi nga Konventa Evropiane për pakizat nacionale, o përdor ne, ose ndërmjetës ndërkomtare ka përdor termi vetë qeverisje nga Konventa Evropiane e pushtetit lokal. Pos pikës 7, qka ka kjo marveshë tjetër, pos atyune që i ka bo Zoti Thaqe dhe Zoti Mustafa? Pos pikës 7, vetë menagjimin e s'kone se ndo? Edhe është një termi. Por kjo marveshje kryon një loj amnestije në Beograd, nuk kanë mund guti. Beograd e ka pas lakun qaf raportin me Kosovën dhe njërën e Kufirit. Kur ka pas edhe agjente Evropiana, me tonë drejtën tani, unë e di një qëndrim të mbyllën, prezidenti i Serbis në samitin e Sofjes mrenda, ju ka thonë krejt liderve të BE-s, amna datën kër Serbia hynë në BE, një ditë për para pranoj pavarësin e Kosovës. Po datën nuk kam pranu me adhon asë kush, pa i plëcu kriteret dhe pa e meritu datën. Ky ka qënë një pozicion në dyrt në bilon, për erë parë për adhon publikisht. Por kjo nuk ka ndohë, tani kjo marvesha për koshme e orit, për neve është, ati shka është e keqe e kësajna, se ne këse kem qare pa implementu. E para, e dyta, dhe Zoti Kurti tash në takimin e fundit e pranoj që asociacioni ka më implementu, po në faza. E ka vendos në sekuensimin e ti, planin e ti për me implementu. Deri para këti takimit e ka pas me gjysmë goje asociacionin. Edhe krejt vonesa e implementimit për lidhët bre, elefantë është me disë dhomës, krejt është për një draft dokument, bëja pja lyp një dokument me 2 nene, me 5 nene, me 10 nene, qysh du shkruje, bere, edhe atë dokument e negociojmë. Nuk është tashë 21 mujë,